Gjilani është një ndër qytetet më me atmosferë që ka Kosova. E kësaj atmosfere për disa ditë i është shtuar edhe energjia e bashkëqytetarëve tanë. E sa janë të mjaftueshme këto ditë që ata të çmallen me Kosovën, do t'i ndjekim bashkë mendimet e tyre. Prin nga vini? Na jemi nga Gjilani, jemi ardhë këtu me pritë këtë shoqën se na ka ardhë prej jashtit, e se kena pa që një matë. Për cilit vend keni ardhë dhe sa ju kishë marrë mali mas pari për shoqet edhe për krejtë Kosovën? Po shifët ajo, sa na ka marrë mali, a shef që dy ditë ku më rriveq, u bono me shoqet, takimi me njëherë. Para familjarëve me shoqet. Me shoqet. A më tregon pak, sa për ju dalin këto ditë për me u çmallë për venin e ju, i për Kosovën? Ditë të i kombinojmë i vetë. Po kemi mundësi, sa kemi mundësi qatë shporrimi, po Zina. Nuk janë të mjaftushme, po qatë bojmë. Qysh po ndijeni kështu në tokën e juja, po njeni marahat? Normal, normal. Erë dhe shoqe, atjetër u plëcu grupi më dokët, a? Që sa i një shoqe? Na që shoqe jena që 40 vjetë, 45 vjetë ma tepër. 50 nështë, 50 vjetë. Do më thonë këni rujtë shoqni? Pishkodës. Tregama një sekretin, një sekret për me rujtë shoqni edhe na, rini janë ditë sotin. A, një sekret, veç më zeharroni. Sa për ju merë mali me shiju ushqimet edhe krejt atmosferën e Kosovës? Po, shefe, ato dhe mëse jemi pak në mosh, i pregadit me dhe atje. Shto që nuk në mungojnë këto, po në mungojnë njerëzit tonë, familjarët, vendi, ajo mas shumë ti. A më tërgëm pak qëfar dhurate ju ke bo shoqeve? Ajo, sekret. Surpriz. Vendasi Kosovës. A i keni pritë këtë vindë do njërin prej familjarëve t'ju i që parëmi ju vizitu prej mërgjim? Por përshimet verore asë konë hiqë. Pse? Se s'ka në ordhë këtë, s'ka në ordhë halë kërkësh. E ju a keni shku me... Do s'ta vinë më avonë. E ju a keni shku me vizitu? Ja, s'kom shku se përshka që t'u punu, s'ka nuk nga premdojmë goa. Po kështu apo mundeni me komuniku me ta të pak tërë? Komunikujnë me përmes telefonet, me përmes messengerave, amo. Me punu, me shkuja. E asë njëri prej familjarëve t'ju s'ju ka premtu që vjen këtë veta? Nuk kam premtu, ndoshta vinë bon, ndoshta mas gushtit. Vishë një fjallën e pa mërgjimtarë këtë s'ka t'gjalla, bëtën. Êshtë ndryshe kur t'vinë këta pëshën edhe t'gjallënia, si do mos Gjilani ka shumë jashtë, bëtën. Ndryshe ka kur t'vinë është ma ndryshe, ma full e... Qëto, pytje tjetër ajo? A me ndonë që janë të mjaftushëm ato ditë sa i kanë edhe pushimet mërgjimtarë tanë për marë dhe më uqmalë me Kosovë? Mjaftushëm për këta janë, po për bizniset jo, i shkon mjaftushëm nështë a mi pasë edhe një mujtë ditë, ma mira, a mo për këta besej që bëllë është, ma mërmene. Se me këshirë sa vinë ka mujnë me shku ku dhe tjetër në botë me bu një pushim, a mo ma mirë është të marë dhe me bu një pushim pak matë mirë, pak. Me familjarët e ty nëmë. A keni shku ju me vizitu ndë njërin prej familjarëve t'ju? Jo, po, jëmë konë, shpesh të këta në Gjermani, Zicër. Si ka ljut? Mirë, super. E kështu, po, mirë, po dalim. A ju pretën ashtu si që i presim ne? Ma mirë se neve, ma mirë se ne. Se di, nuk e di, ma mirë, dashtë me nabu nërë shumë që... Se këtu dhe të herë, atje një herë, tani atje si dhe të herë qështu. A me ndonë që ne i presim mërgjimtarët ashtu si që duhet? Po, mre, besoj që po. A jeni tu e pritë ndonë njëni prej familjarëve t'ju i këtë vetë? Po, djalin. Ka me ardë djalin? Kismet, ka me ardë, me një steni, korek. Sa ditë keni pa e pa djalin e ju i? O, afer një vetë, afer një vetë, po. Sa ju ka marë mali? Shumë ka marë mali, ishala krejtë mërgjimtarë që vinë, që uthtojnë, ju dëshiroj shëndet të mirë, edhe ju dëshiroj rrugë të mbarë të gjithve, të gjithë kosovarve. I dëshëroj shumë lumëturit të mirë. E sa ditë ka me qëndru djali ujë kur vjenë Kosovë? Tri javë. A janë të mjaftushme për juve si nanë me uqmallë për tri javë me djalin? Kur nuk është shumë, po edhe tri javë ndështë ta mjaftanë. Knaqemi ishala me familjarët e tanë, knaqemi, do të bomi bashkë ishala. Ndoshta fizikisht jo, po pëpësoj që kontakt me djalin gjdo të ditë keni. A më tërgën pak për çka e merë mali djalin e ju i mas shumëti? O, për vendin e vetë, për print e vetë, për familjen e vetë.